Përshëndetje të gjithëve, mirë se u kthyet në këtë tjetër vlog. Sa shtyu marr me vete gjatë këtyre 2-3 ditët që të kalojmë bashkë. Si gjithmonë, nuk e di se çfarë do ju tregoj se jemi prapë në zonë të kuqe, edhe nuk do hapen gjërat para fundit të këtij muaji. Besoj se para qershorit nuk do hapet gjë, por po e shtyn çdo herë më shumë. Them të dalim të marrim perimet, se diem bera më spezën në supermarket, por na mungojnë perimet. Them të shkoj sot, edhe sepse koha është shumë e keqe, po bie shi. Por sikur ka pushuar shuar pak tani, kështu që thash të dal me Solen. Pastaj duhet të shkoj te një dyqan që mbaj mend se kishte ca rroba për fëmijë, se bëra ndryshimin e dollapit edhe për Solen, i hoqa gjëra që nuk i bën më tani këto të dimrit. Edhe nuk ka gjëra pak më të holla për pranverë. Bluza të lehta, pantallona të lehta ose leggings nuk ka. Duhet të shkoj të shikoja gjë diçka. Tani po më dha më shumë krau, kështu që do le telekamerën poshtë, të nisem i tikim edhe do shihemi pastaj. Much later. Tërën e u këthyë, mësi që shifë një bera drekën edhe tani po hamë se u bera pak vonë. Sëpse atje ku vetë ta mora perimet kishte pak njerës. Me zala se njerëzit që të shofin me kalamaj të lenë të thonë kalot ti për para. Jo, të lenë aty të presësh, hynë ata që shikojnë të gjitha edhe nuk të thonë kalot parë. Nesë, taj shkom të kjo dyqani që ju thash, por nuk ishte shumë roba. I mora 2-3 gjera soles. Shumit se gjerave ishin shumë e katë shk koha për ato, ma më duheshin bluze me kratë gjata për pak të holla që ti mund t'i veshi poshtë gjiboksit. Të një pëmarën duke në grane, pas taj do ju të regoj se qëfar morë. Atere, më poshtri flokët se bera bishta dhe doli kjo vija këtu. Edhe për i krejnë me këta krejnë që do shifni të video sot me pakon nga Wish. Do ta keni parë kur do dali kjo vlog. Kemi qeshur jashtë mase shumë në ta video. Unë qesh gjithmonë, që ishe nuk esh në injere. Më shifni në për video që qesh gjithmonë. Nuk e di si më ka thënë dikush pëse qesh ka që shumë se. Gjerë parë që do më vinë të mund mend e shajo. Por kam qeshur më shumë mund duke edituar ta video. Bëjmë një video tjetër me një pako pak më të madhe se do ketë prap gala. Se është një gjë e lezeqme kur nuk e di se çfarë ka brenda, por i vendosë dikush tjetër gjërat. Unë nuk po i ndaj në secione flokët, për i bëj shpejt e shpejt se bera ca pun para se ta filmojnja, sepse Solen e zuri gjumë vonë sot, nuk do në të të flinte, ju prish pak gjumi. Tani du të registroj i supermarket hall se bëm spezën djet. Nuk e di e sun qa për i bëj këtyre flokëve. Diçka, si gjithmonë unë duhet bëj diçka ku parukeret e mbyllur. Edhe vjet i preva flokët super të shkurtra, i preva deri këtu më të shkurtra mbrapa dhe më të gjata përpara. Ai edhe na mbyllën në shtëpi, kështu që besoj se më shkon më shumë floku i gjatë se sa floku i shkurtër. Besoj se tani do t'i rris. Spesoj t'i rris deri këtu, të pak të duhet gjata. Nuk i kam gjata gjithë në 2017-ën, kur i lasht i gjata për dasëm. Unë për dasëm nuk i gjyrosa flokët, nuk i bera zemë, se më pëlqenin kështu si qishin. Këthe shëmbrapën do t'a kisha berë jo për dasëm, por pak më për para dasëm, sepse rezikon edhe kër e berën për dasëm, se mase nuk të pëlqen, mase nuk dela shtu si që kemë majgjinuar. Do t'a kisha berë pak më për para, të saja për para që për mos kishtë të përshyër, isha rikëthër të njura ime. Së mbarove duke filmuar supermarket haul që ju do shifni, ose do ta keni parë, nuk e di. Ti tregoj se qëfar mora të e dysani që ju thash që shkoj. Dysani e shky këtu. E ka emrin Publistore, i bafo. Ndjerë shumë gjera që mund të shifni në publicitete, gjerat e dysaneve që nuk shiten, me shumë qmime të ulta, edhe për ata që kanë edhe teserën edhe kartën e ati dysanin, kushtën akoma më pak. Ti tregoj ato dy gjera që mora. I gjitha këta këto stumi këtu shumë të bukur, i shumë i lezeshëm, ishte me bluze, edhe me leggings, edhe pastaj një bluze tjetër të thjesht kësho. Janë edhe shumë të butë, është 100% kotone pa mbukë, kështu që janë shumë të mira. Të thërë se kushtonte 15 euro, por ishte me 5.90 plus konto që kisha unë, i mora këta sa për tani edhe pastaj do shofim. Gjeta këte gjenë këtu për shpinë, si që keni parë, kemi si për divanit, një gjitës kështu me mapamon dhe ka jemi nuk e disipa. Edhe unë gjeta këte gjenë që 100.000 herë më e bukur, edhe është kështu. Edhe këto duen që ti t'i kapësh këtu fotografit, si ti polaroj edhe ti qësh sipër. Pse më ngon në Europa? Oh my god. E shprisho, mora të shprisho. Esh në i bot tjetër kjo, se nuk është bot t'ajon.
Nejse, mos i vini re këtu, do të që në përvendë, se si ju thash, gjirova supermarket haul edhe i lash ashtu. Një gjatë tjetër që gjetat prap të i stili, për shumë më pëlqeo, shumë fare. Esh kjo gjaja këtu, esh një korniz. A, këte këtu, ishte 3.90, na 20 euro dishka e til. E kjo është 2.50, nduket e pagovat e 2 euroshi. Ta lini edhe këshu, por edhe mund të avarni me këto. E ka këte efekt 3D, për 2 euro. Mund t'a linja të. Një gjë tjetër shumë të lezeshme ishte kjo këtu, që duhet për biskota, për emulsira, për shumë kur vjen dikush, në këte periud as kërkujt, sepse nuk vjen as njeri tani, për o, kur do kemi nevoj për këtu gjëra, ti kemi, se dhe kjo 2 euro kushton të në 20 euro. E, kjo duhet të mëntohet tani. E shkësho, njëra poshtë, njëra sipër. Mo, për që njësh mos e shumë të gjëra për shpi, mora dhe këte këtu, që do shkoj në ndit me gjesën se vetë nuk mund t'i qonja dhe duhet t'i marrë të gjitha ngjyra. Janë këtu këtu, e kjo është shumë e bukur, shumë stil mediterrane, kujton pak ishull e Greqisë. Kjo kushton të pak 2.90 euro, pak edhe kjo të 2 euro. Pastaj atje ka dhe ushqime, edhe ishin 6 pakona këto, kushtoni 1.50 euro, diçka e tillë. E njëjta gjë edhe për këto krostatet këtu, ishin 1.50 euro tre copë. E kaq mora atje, vetëm për rrobat e solës e shifni me çadolla. Tani i tregoj gjitha këto gjërat se vajti ora 5:30 edhe un duhet të bëj darkën. Just dance with me right now. Just dance with me right now. When I wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. Promise I am not your enemy. Përshëndetje, sot është dita tjetër. Jam këtu me Angelën, që sot është shtunë dhe është në shtëpi në shkolla. Po kam tost, bëjmë avokado feta. E prosciutto, shumë mirë. Sot do bëjmë prapë thonjë. Këto e kam bërë unë Angelës, nuk i keni parë. Kam bërë me gjelë. Më tha një vajzë që duhet të bërë bazën 2 herë që të duhet më shumë gjelë. Më në fundin nuk filmova zë tjetër sepse më bërë shumë vë duke filmuar video me supermarket haul. Kur u zhjua sole, u zhjua me nerva edhe nuk po më litë të bëjnë asë gjelë. Spesë nuk qëva duhet në përvande, dhe risa erë dhe gjesti. Do shikëm në video në YouTube. Dhe ko që për hambuk, se sole për flet gjumë, se hangri i drekër, këna tani për flet gjumë. Hajde, të regoj pak shumë, bëj këshumë. Ne mbaruam bukë edhe duhet të tregoj që më erdhën nga Shein, se po mendojmë ta filmojmë për 3-ën herë këtë video, po Sole nuk po më lën. Faktikisht gjërat i bleu Angela. Do t'ja dhëjon 2-3 gjëra për thonë të gjëra kështu. Angela më detyroi ti mirja, unë nuk besha. Meri se të duan. Po ju tregoj një herë gjërat për thonjet. Mora këtë këtu, që po se mbani mend në vlogu që ju tregova thonjet, përdori ata frezën që ndihmosh thonjet ata elektrike. Jan këto këtu. Nuk e di për çfarë duhen të gjitha, do ta zbuloj edhe unë, por ka një herë shpifurt. Por kushtonin të 2 euro shikshu, kështu që për gjitha to gjarët që ka branda, është okej. Pasaj, marëm këtu, që duen për të shënuar emrin e manikyrave që kemi, i keni për gjitha të rethi këtu varu. Pasaj, mora këtu, që janë penela, për 1.50 euro, i shka e tim duke të kushtonin, ja vlenë se i janë gjitha to. Pasaj, mora 2 cover, dhe vlogu i ditlini, se pa që i mora një të i dukshme, po i marë gjitha shtu, kështu që këta ratha shtë ndryshoje dhe mora këta njërën këtu. E Soli dhe Angela për përshafohen, se kam një të popa. Kjo këtu është lezeshme tani për pranverë, më pëlqen shumë e bukur. E një tjetër që më duk shumë e lezeshme, faktikisht më duk më e bukur në fotografi që sa në afër. Është kjo këtu, gjithmonë e dukshme, po këtë ratë ka këtë shenjën këtu, edhe këtu mund të vendoset një fotografi. Mora këtë portofol këtu, që nuk është më pëlqen edhe shumë, se në fotografi dukesh më ndryshe, duhesh një pak më i vogël, por do ta përdor edhe për ata që ka kushtuar, është okay. Edhe më në fund mora një bluzë që më pëlqen jashtë masë shumë ngjyra. Nuk kam një si kjo. Është crop top kështu, por nuk është shumë e shkurtër. Kishte edhe shumë ngjyra të tjera. Më pëlqeu jashtë masë shumë kjo, do jetë bluzja e Beharit, por kjo me jinxe. Shumë fare. Këto ishin zerat. Atyre, unë përpres ca perime, edhe do t'i qoj të zjenjë. E ja dha mamit një grua që ka kopësht, edhe i dha shumë, që shumë përri dhe mua. Do t'i pjekë, pas e do t'i fus në ngrije që t'i kemi gjithmonë, se këshu prishëm një më shumë. Dita sot, i ku këshu, nuk e ti si kalojnë këto ditët e fundit, ka shpejt. Dy vajza, si në Instagram edhe në YouTube, më pyetën se si e kam berë avokadon. E historie e avokadon shumë e gjatë, por shumë e shkurtër, sepse shumë e gjatë kishte një vit në ujë. Shumë e shkurtër sa që vam vazo kaput. Kërë që nuk të rëjë fare në vazë, nuk e ti pse që gabova. Ujë i hola shumë, se avokado dhe shumë ujë. Gabova di shkam, pero kam vend një tjetër në ujë, edhe do ju tregoj se si e bej. E shumë e thjesht.
Mirë mëgjesi, sot është djelë, kemi pak që jemi zhjuar si mund të shifni. Tani përrim këtu me solen, po bënë se kur përpi kafe, por nuk ka gjë brenda. Lufta e tretë botërore për t'i bërë vista lecet se nuk donte, po ne. Unë jam akoma me bijame, duhet të ndërrohem, të vishem. Edhe sepse jemi në shtëpi sot, është djelë, gjesti jesh në punë edhe sot, të vishemi të pak të në të rrim një robë në për shtëpi. Do të filmojmë videon ku ju përgjigjemi pyetjeve tuaja, se ma keni kërkuar edhe këtu në YouTube edhe në Instagram. Do të tregoni diçka dhe ju do ta kuptoni, besoj. Sa të mund të ketë duruar? Do ketë duruar 2 javë. Jo më tepër, 2 javë do ketë duruar. Sot mëngjes donja të shënja telefonin sipër, sa e çova telefonin u thye. Ju që më dëgjoni, mos merrni shembull na unë. Mini edhe blini gjërat sakta, mos rrini duke bler gjëra me 2, 3, 4, 5 euro. Gjasme për mos të harxhuar lekë, fund të fundit do t'i harxhoni që do t'i harxhoni ato lekë duke bler 2 herë ato gjë. Nuk e di pse se të gjithë thonë këtë gjë, por nana ime thotë gjë e lirë e ka shitur shpinë, kështu që kjo gjë është e vërtetë. Nuk kam as çështë ta rregulloj sepse është hekuri kjo, kjo pjesa këtu. Edhe nuk mund të rregullohet, besoj. Kaq ishte historia e kësaj, shumë e shkurtër. Tani them se erdhi ora të vishem, e të rregullojmë pak, se do jeni tremur duke më parë kështu, kështu që shkojmë të ndërrohemi. Ja dhe unë gati, nuk mund ta kuptoni sa e kam përdorur këtë felpën nga Zara. Përshen se mund vishët me leggings edhe në ajo që është edhe i gjatë. Është super, super komode. Erdhe ora të bëjmë një punë. Këtu si e ka bërë gjesti. Ndërsa këtu sole po bën, nuk e di, sombrero, nuk e di që një mesikane është transformuar. Shifni si dua unë të rrinë në roba. E shifni gjesti që i bën. Paktën, okej si nuk sistemon, për paktën lerit sistemuar, e themun. Mos i shkatërro. No wake up, you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. Cause all I want is you. Tani më mbarova të gjitha punët edhe me kja se jam këtu për një bëjë se si e bej avokadon. Unë kam gjetur këta këtu, që ishte shumë i mira i avokado, edhe kam lënë ujë. E kam lënë shumë ditë, po ju mund ta lini vetëm një natë. Tani, është super e thjeshtë, kështu që të gjithë mund ta bëjnë. Marr një skotek, që mos bëj pesë këtu. Edhe kjo ka një lëkurë të vogël, kështu që unë e heq këtë që ka sipër. Kjo të tjera është hequr pak më kollaj. Lihet në ujë, më duket që të hiqet kollaj kjo. Prandaj. Unë tani e hoqa të gjitha të alkurën, nuk e di si që që kishtë sipër. Tani i qoj këtu kreqet e dhemve, po qoj 3 këtë rallë, mund qoni dhe 4. Nuk e di si i kam qorë drejta për jo. Okej, nuk e shkesh. Esh pak shtremur, po s'ka gjë. Gjeta këta godin këtu, sepse nuk e di ku e kam atë tjetin që i përdoj gjithmonë. Këto godat këtu nuk i përdoj asë njëherë. Edhe tani, po helluja dhe po ju të regoj. Hova ujnë deri në gjysmën, që të mbuloj vetëm gjysmën e avokadus. Mos e mbush një plot me ujnë, du të rikëshu. E për shdo herë ndroni ujnë edhe lini gjithmën gjysmën. Dhe këtu më këti sa ko kam që e kam bënë. Edhe ka berë pak rënjë kjo. Shifni si është berë. Edhe për shdo herë ndroj ujnë, duhet të ndroj vazo se kjo është pak e vogër. Edhe ka qishtën. Procedura është letë, deri sa rinë ujnë më jeton. Pastaj e vuram dhe si që thash edhe nuk e di se çfarë gabova. Duhet shikoj në një video në YouTube, në një tutorial që shikoj qysh duhet ta mbjell dhe çfarë duhet bëj. Presim që me këta tjere të funksionoj këta rallë. Por duhet të rinë shumë në ujnë, do shumë ko avokado. Kure mbjellin dhe duhet gati 3 vjet që të bëj një kokër. Kështu që është një diçka e bukur, por nuk e di a do funksionoj këtë radhë. Do shohim. Mund të shihni tutorial në YouTube që do ta shpjegoj 100.000 herë më mirë se unë, por me qen se më pyetët, do të më thosh. Prit se i vë vetë se do më nxjerrësh në sy. Okej. Okay. Prit, prit. Okej. Okay. Si jam? Sono bella. Oh yeah! Oh, dhe, do t'i vesh ti. Awa. Mërë të kopshti. Dje të erë, e si më shmet. Qep, pudra, salat. Papa! Bravo. Tja, papa. Mama.
Cosa stai facendo? Si chiama vinghiesti e ndryshojmë pianet me makaronat. Nuk do bëjmë ato që do një unë. Bëjmë carbonara. Ta bësh ti. Tole është bërë male e do të haj vetë mullur në karrige. Fa mi vedere ku me manë që la pasta. Merë makarone. Brava! Oh, të shënë vetë. Fai una foto, la carichi e stabilisci il prezzo. Vendi senza... Mirëmëngjesi, sot është e martë. Dje nuk filmova as edhe një gjë. Dje u bëm zonë e portokalli. Nuk është ndryshon kush e di se ç'a, përveç se dyqanet janë hapur edhe merkato ku shkoj unë është hapur. Kemi gjithë ditën në shtëpi, thash ok, shkojmë. E shoh në vend hapur, kështu që dalim, bëjmë një xhirë, shohim diçka. Tadu! Sole! Mam! Dimmi! Jemi gati? Mund të dalim? Me kukun time. Që po bëjmë? Bëjmë një vlog. Ne po bëjmë gjiro. Sole ullë vetëm tani që përmori patatina. Kështë? Tipo, kështë e? Janë e të dal të zonë. Poi abbiamo. Uno, due, tre, sot. Papa, nonno, nani. Atere, si që shifri, unë jam në shpi, u këthyem, Sole po flegjum se si gjithë më në zegjumin makin, unë ndërova se nuk mund të ri në shpi me roba që rrë jashtë, nuk e dija jam u vetë mush, e kështë që ndërova direkt, e tani besë që do shkoj të editoj video që do dalit premten, edhe sepse kam një dhimje koke, pinjoki, se po mundohem shumë koka, edhe po mundohem të registroj pak më për para disa video që të mundohem të qoj dy herë në javet edhe jo vetëm një, se ma keni kërkuar shumë këte gjenë, por është e vështirë, sepse e dinje kishim pun videot në YouTube, por nuk imaginoj ka shumë dhe t'i bëj për para dhe të rinë në kod t'i bëj 2 javët sepse është shumë e vështirë edhe vetëm një, imaginoni 2 nuk jo premtoj sepse është një gjë e vështirë për mua por do mundohem besoj se do ta mbyll këtu këtë vlog presoj të ju ketë pëlqyer faleminderit që keni arritur deri këtu e unë siç i them gjithmonë ju pres te video tjetër ciao. Close till I get up. Time is barely on our side.